Partia Demokratike ka denoncuar projektin e bashkisë për parkimet me pagesë në kryeqytet. Këshilltarët e djathtë në Këshillin Bashkiak kanë qenë në njësi numër 8 pranë rrugës së Dibrës, dhe duke thënë se në këtë zonë 90% e hapësirës publike do të jetë parkim me pagesë. Pjesa tjetër do të jetë në dispozicion për banorët rezident. Të djathtët kanë kundërshtuar projektin e bashkisë duke thënë se ky institucion nuk ka bërë një studim të mirëfillt për parkimin në kryeqytet. Çështja e parkimit është një nga më të mprehtat në Tiranë, për shkak të numrit të lartë të makinave si dhe hapësirave të pakta.